entitet popullor në Ballkan. Pra është diçka e pashbëshme për fakti që shqiptarët janë të lidhur me njëri tjetrin dhe çdo ndikim i ngjarjeve të brendshme ndikon dhe në Kosovë dhe në Shqipëri. Dhe në këtë kuptim janë deklarata normale, janë ajo çfarë kemi theksuar përgjigje ndaj politikës së testit që bën Serbia duke provokuar her pas here gatishmërinë e shteteve të perëndimit, e investitorëve perëndimor të paqes në Ballkan, për të parë se sa janë të gatshëm këta për t'ju përgjigjur një tentative të Serbisë për tension. Dhe deri tani, amerikanët, por dhe britanikët nëpërmjet ministrit të jashtëm David Cameron, por dhe gjermanët nëpërmjet ministrit të mbrojtjes, i janë përgjigjur me gatishmëri totale, me gatishmëri të vendosur për t'ju kundërvën tentativave për të ndezur në rajonin e Ballkanit destabilitet. Sot kemi kaluar dy dekada paqe në Ballkan dhe kjo paqe, më shumë se 20 vjeçare, vjen nga investimi i Shteteve të Bashkuara dhe Bashkimit Evropian. Qofse do të kishim për shembull hegemoninë ruse në Ballkan, do të kishim Serbin ose vende të tjera duke spastruar etnikisht dhe duke okupuar territore. Vetëm në rendin e investuar nga Shtetet e Bashkuara, nuk kemi në Ballkan shtete shoviniste të cilët kanë politikën e okupimit të territoreve dhe të dëbimit dhe genocidit ndaj popullsive dhe kjo është diçka pozitive dhe me interes, jo vetëm për shqiptarët, por edhe për vetë serbët, mendoj unë, për t'i çliruar ata, popullin serb, nga thundra e klikave shoviniste, nacionaliste, të së vjetrës, të cilët kanë lënë dhe vetë Serbinë shtet të varfër dhe popull të varfër, duke u përqendruar tek lufta dhe konflikti me fqinjët dhe tek politika e egër. Në këtë kuptim, mesazhet e sekretarit Blinken janë të rëndësishme për të parë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ndërmend ta ndjekin këtë politikë edhe në vazhdim. Siç ka thënë sekretari i shtetit zonja Clinton, duam të jemi këtu edhe për 100 vitet e ardhshme. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për ne, sepse do të thotë 100 vitet e ardhshme paqe dhe siguri në rajonin e Ballkanit. Shpend, të njëjtën pyetje kam. Si e lexoni deklaratën, vizitën dhe deklaratën e sekretarit Blinken për Kosovën? Tani, popujt e vegjël